Nga Strasburgu, ku po zhvillohen punimet e Komitetit Parlamentar të Stabilizimit Asociimit të BE-Shqipëri, majoranca shqiptare ka garantuar se reforma në drejtësi mbetet e paprekshme dhe çdo përmirësim i saj do të bëhet në përputhje me standardet europiane. Deputeti Fatmir Xhafaj u shpreh se projekti rezoluta e Komisionit të Jashtëm ishte mbështetëse dhe inkurajuese për procesin e integrimit të vendit. Ne vlerësojmë gjithashtu seriozisht thirrjen drejtuar të gjithë aktorëve të shmangin veprimet që minojnë punën e institucioneve të pavarura si SPAK, gjë që dobëson besimin publik dhe rrezikon seriozisht sundimin e ligjit dhe procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ne si majorancë rikonfirmojmë se i qëndrojmë fort reformës kushtetuese të vitit 2016 dhe siç jemi shprehur publikisht, shtyllat e asaj reforme i konsiderojmë të paprekshme. Ne shpresojmë shumë që edhe opozita të ndajë të njëjtin vlerësim me ne lidhur me vlerësimet pozitive për institucionet e reja drejtësisë dhe sidomos për SPAK, si dhe me gjetjet e projekt rezolutës në këto fusha dhe bashkërisht të ulemi të punojmë për të reflektuar në rekomandimet e Bashkimit Evropian dhe në asistencën dhe monitorimin e tyre të adresojmë masat dhe rekomandimet përkatëse për konsolidimin e reformës në drejtësi në standardet më të mira europiane, respektimin e lirive dhe të drejtave të njeriut. Por nga ana tjetër, opozita vjoi kritikat për kapjen e drejtësisë nga ekzekutivi, duke sjellë në vëmendje edhe ngjarjet e zgjedhjeve të fundit të 11 majit. Në raportin e fundit Parlamentit Evropian tha që ky komision i veçantë për reformat nuk ka transparencë, pra i mungon transparenca në çështjet kryesore, se po përpiqen që të monopolizojmë sistemet caktuara si ai i drejtësisë, dhe në fakt realiteti flet vetë dhe realiteti ka treguar një progres zero. Shqipëria ka nevojë për reforma të vërteta, luftë të vërtetë kundër korrupsionit dhe Shqipëria ka nevojë edhe për rezultate të qarta. Prokuroria speciale dhe prokuroria e përgjithshme, gjithashtu edhe gjykatat, të cilat kanë lejuar, i kanë dhënë dorë të lirë kryeministrit dhe qeverisë së tij për të përdorur të gjitha burimet shtetërore në bashkëpunim me krimin organizuar, të ushtrojnë presion mbi votuesit. Të gjitha këto janë dokumentet që janë aprovuar nga OSBE-ja dhe Parlamenti Evropian. Nga ana e saj, Kristin Guarda, përfaqësuese e delegacionit të Komisionit Europarlamentar për Asociimin BE-Shqipëri, mirëpriti progresin në luftën kundër korrupsionit, por ngriti shqetësime për një tjetër çështje. Ndryshe nga praktika e zakonshme, takimi i Komitetit të Stabilizim Asociimit këtë herë nuk do të përmbyllet me një deklaratë përbashkët, një sinjal që nënvizon ndarje mes palëve shqiptare në raport me reformat kyçe.